Sa i përket edhe kompleksit Partizani, ka shkuar në 4 numri personave që janë marrë deri tani të pandehur dhe nga ana e prokurorisë për dosjen e privatizimit të klubit sportiv Partizani, pas ish kryeministrit Berisha, i cili është marrë i pandehur dhe akuzohet për korrupsion pasiv në bashkëpunim, dhe pas marrjes pandehur edhe të dhëndrit të tij, Jamar Bëmaltezi, një ditë më parë prokuroria e posaçme i ka komunikuar akuzat edhe dy biznesmenve, Fatmir Bektashit dhe Xhimi Begeja, të cilët u paraqitën ditën e djeshme në prokurorinë e posaçme duke u njohur me akuzat nga kjo prokurori. Por, ne do të kemi më shumë detaje me kolegin Banushi pas pak sekondash. Ajo ka ndjekur nga afër dhe ndjek çdo ditë të gjitha zhvillimet që vijnë nga prokuroria e posaçme, po kështu edhe për të informuar edhe për paraqitjen sot në apelin e GKKO-s të Jamar Bëmaltezit, dhëndrit të ish kryeministrit Berisha, i cili ishte sot në apelin e GKKO-s për ndryshimin e masës sigurisht. Përshëndetje Keti, atëherë, kur pritet jepet vendimi nga apeli i GKKO-s dhe cilat ishin pretendimet për ndryshimin e masës sigurisht paraqitur nga dhëndri ish kryeministrit dhe avokatët e tij? Përshëndetje Nertil, atëherë ka qenë një kërkesë që është bërë më herët, pra bëhet fjalë për një hetime 2 mujore, që janë të paktën një kërkesë për masë sigurie që është kërkuar edhe është rëzuar nga gjyqtarja Irena Gjoka më herët dhe është ankimuar në gjykatën e posaçme të apelit, ku gjyqtarja Ilirana Udashi ajo që hetime paraprake që do ta shqyrtoj. Ka qenë një seancë gjatë që kanë filluar që në orën 9, ku siç e dëgjua dhe vetë Jamar Bëmaltezi ka qenë i pajisur me dokumenta siç u shpreh ai dhe ka pretenduar që ka rënë masa e sigurisë për zotin Berisha si një masë sipas tij që është jashtëligjshme, ndërkohë që ka kërkuar sipas tij është e drejta që prokuroria dhe gjykata e posaçme e apelit duhet ta ndryshojë sot masën e sigurisë duke sjellë në vëmendje dhe faktin që ka janë penguar shumë aktivitete me syre dhe mësimdhënia për studentët. Gjithsesi, ka qenë një deklaratë gjatë e zotit Maltezi, një ripërsëritje e asaj që ai ka thënë edhe dy ditë më parë ku ju njoftua dhe akuza e pastrimit parave dhe akuza e korrupsionit pasiv. Gjithsesi, janë të gjitha këto pretendime të tij janë paraqitur edhe siç tha edhe në gjykatën e posaçme të apelit ditën e sotme. Është seancë gjatë, ai ka qenë së bashku me avokatët të mbrojtës. Në fakt avokatët janë të njëjtët pothuajse dhe avokatët e zotit Berisha dhe kërkesa për heqjen e masës së sigurisë është bërë si për zotin Maltezi edhe për zotin Berisha dhe gjyqtarja Ilirana Udashi duhet të sjellë vëmendje, është gjyqtarja e cila e ka ndryshuar masën zotit Maltezi më herët, pra nga arrest në burg, ishte kjo gjyqtare që e çoi në arrest në shtëpi, ka marrë kohën e nevojshme që ta shpallë vendimin në orën 14:30. Pra do të kemi apo jo një ndryshim të masës sigurisë për zotin Berisha dhe Jamar Bëmaltezin ditën e sotme apo jo. Kjo është në dorë të gjyqtarit Ilirana Udashi, ndërkohë që prokurorët nga ana tjetër kanë këmbgulur që të vazhdojë masa e sigurisë se pasi nuk ka ndonjë ndryshim që për të ndryshuar kjo masë sigurie. Pra mbetet për të parë në orën 14:30 vendimi që do të marrë gjyqtarja Ilirana Udashi sa i takon kërkesës për zëvendësim të masës sigurisë. Ndërkohë që sa i takon gjetjeve që ka bërë prokuroria çdo 2 mujor, ato janë kundërshtuar siç e pat dhe vetë nga zoti Maltezi, i cili ka preferuar të jetë veti pranishëm. Pra pas kaq kohësh ai është veti pranishëm në seancën e sotme ku ka paraqitur argumentat e tij, ndërkohë që deklaroi që nuk do të jetë i pranishëm në orën 14:30 në shpallën e vendimit. Ndërkohë edhe avokatët e zotit Berisha do të kërkojnë të njëjtën gjë në apel për ndryshimin e masës së sigurisë. Është e njëjta seancë, pra seanca është zhvilluar për të dy, si për zotin Maltezi dhe për zotin Berisha. Pra kanë qenë janë pretendimet e të dy palëve në seancën që është zhvilluar në orën 9, e cila nisi në orën 9 dhe ka përfunduar vetëm pak minuta më parë, pra ishte deklarata që bëri Jamar Bëmaltezi ku shumicën e saj e pati për masën e zotit Berisha, siç e vut dhe re, ku pretendoi që është një masë që nuk qëndron.
dhe rrjedhimisht ajo duhet të bjerë si mas sigurie, këtë gjë të njëjtën gjë e ka përmendur edhe në seancën e sotme bashkë me dokumentacionin që ai pretendoi dhe siç e pata ai kishte një listë emrash ku pretendoi që janë pronarët e truat për cilën bëhet fjalë që sipas pjesës mon kanë qenë të përsekutuar në kohën e komunizmit por janë të përsekutuar edhe sot. Kanë qenë deklaratat politike më shumë që e kanë bërë ose akuzat që ka bërë ndaj kryeministrit Edi Rama ku pretendoi që ka qenë ai që ka ndryshuar destinacionin e tokës, pra debate këto pretendime që i kanë paraqitur edhe i kanë paraqitur edhe më herët. Por ndërkohë sa i takon dosjes, edhe ai pretendoi që nuk i ka lexuar të gjitha materialin, pra pasi ta lexoi edhe gjithë materialin 500 faqet e bëra nga ana e përgatitur nga ana e prokurorisë së posaçme, atëherë patjetër do ta bëj publike dosjen. Siç dihet deri tani nuk ka dalë detaje nga dosja, pasi e kanë marrë vetëm avokatët e zotit Berisha dhe Jamar Bëmaltezi dhe deri në këtë moment nuk është se ka dalë në media, pasi të paktën nga ana e avokatëve nuk është shpërndarë si material, por vetëm kanë qenë deklaratat e tyre nëpër studio, apo duke bërë detaje nga dosja të cilat i kundërshtojnë gjetjet e prokurorisë. Faleminderit Keti për të gjitha këto informacione, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejtë.